Ushtria Ukrainase tha të dirën se forcat ruse kanë probleme domethënëse me furnizimet dhe se ka pak kënaqësi në rritje në radhët e ushtarëve që janë dislokuar në vijën e luftimeve. Підрозділи збройних сил Російської Федерації, що перебувають на українській території. Лвізія форцеве русе на територію України з районів Курськ, Брянськ та Воронеж по важдон. Njësitë e Federatës Ruse që gjenden në territorin Ukrainas përballen me probleme domethënëse në furnizime. Në radhët e forcave pushtuese që gjenden përgjatë vijës së konfliktit të drejtpërdrejt, paknajësia në radhët e personelit është në rritje. Gjendja morale dhe psikologjike vazhdon të jetë në nivel të ulët. Ushtarakët rusë ankohen vazhdimisht për mungesën e rotacionit, për pajisjet që prishen vazhdimisht dhe për cilësinë e karburantit dhe ushqimit me cilat furnizohen, tha zoti Shputun. Zëdhënësi Ukrainas konfirmoi se forcat ruse po vazhdojnë veprimet e dhunshme ndaj popullsisë vendase. Në Donetskomu i Tavrijskomu napremkah. Në territoret përkohësisht të pushtuara, grabitjet dhe veprimet e dhunshme të personelit ushtarak rus ndaj popullsisë civile po vazhdojnë. Këto veprime inkurajohen nga komanda e tyre ushtarake, tha zoti Shputun. Ta 155-i Duke biseduar me gazetarët, presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky tha se këto veprime të forcave ruse mund të japin fund procesit të negocimit. Çim silnishimi budemo, tim у нас буде кращий результат від цих перемов. Sa më të fort që të jemi, aq më i mirë do të jetë rezultati i këtyre bisedimeve. Sa më shumë raste të ketë si me Borodjanka, aq më pak shanse ka për mbajtje negociatash apo zbatim të tyre. Mendoj se ata po bëjnë një gabim shumë të madh, shkatrimin e të gjithë njerëzve tanë në Mariupol. Ajo çfarë po bëjnë tani mund t'i jap fund çdo formati për negociata. Mendoj se ky është gabimi i tyre i madh, tha presidenti Zelensky. Znishinë naših всі хлопці в Маріуполі. Si një kujtesë, asnjë pjesë e Ukrainës nuk është imune deri në përfundim të luftës, forcat ruse zhvilluan sulme të reja me raketa pranë Kievit dhe qyteteve të tjera, në përpjekje për të dobësuar kapacitetet ushtarake të Ukrainës përpara sulmeve që pritet të rifillojnë në lindje të vendit. Ushtria ukrainase tha se ka zmbrapsur ndërkohë 10 sulme të ndryshme në rajonet lindore. На території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 10 атак ворога. Në territorin e rajoneve Donetsk dhe Luhansk u zmbrapsën gjatë ditëve të fundit 10 sulme të armikut dhe u shkatruan 15 tanke, 24 autoblinda, 10 automjete dhe 3 sisteme artillerie të armikut. Grupi i forcave ajrore të Ukrainës goditi një ditë më parë 13 objektiva ajrore, një avion, një helikopter, 5 dron dhe 6 raketa me vetë drejtim, tha zoti Shputun. PLA ta 6 krilatih raket. Sipas presidentit Zelensky, vlerësohet se 2500 deri në 3000 ushtarak ukrainas kanë humbur jetën në këtë luftë dhe se 10000 të tjerë janë plagosur.